Luana sa po përloti nënën e saj, mos qaj mam. Luana Violca ka publikuar projektin e saj Ameram, të cilin ja ka kushtuar sakrificave të nënës së saj, e cila e ka rritur e vetë me Luana dhe tre motrat e saj, kur baba i motrave Violca unda nga jeta. Njëriu jetës time, jetimam, copës shpirti ky rëfim, shkruan Luana në rrjetet sociale, por i menjëhershëm ka qenë dhe reagimi nënës së saj për këtë projekt që ajo i ka kushtuar. Është e padiskutueshme që meritonit më shumë, ma shpërblyet, kaluat binçëm pritshmëritë mia, shkruan nëna e Luanës në Instagram duke falendëruar me zemër voglushen e saj. Mos qaj ma, është e kohë të qash fort se adole më së miri me 1 milion sakrificash të narrisje. Je frymëzimi im.